Sepse tani po afrohet 2025-a, të gjithë deputetët po bëjnë llogaritë e tyre. Kam kërkuar. Dhe llogaritë bëhen sipas takatit elektoral. Ju keni takat elektoral, disa kolegë tuaj e ngrenë zërin sepse s'kan takat elektoral. Ne duan pazar, duan takat elektoral, nuk kanë vota fare thua. Absolutisht. Po ti futemi kësaj llogarie në personale. Un mund të paktën në një orë që un kam Partisë Demokratike dhe deputetëve, të shtatë ata deputet që kanë dalë mbrëmë nga mbledhja kryesisë janë të shtatë deputet me takat elektoral. Dhe kundërta, gjithsesi, dhe të kundërtën, dhe të kundërtën mund të them për ata deputet që qëndruan brenda. Gjithsesi, jo, unë do të thosha diçka, do të thosha diçka tjetër. Pa vetëm deputet, ka dhe njerëz të tjerë. Jo, po flasim vetëm për deputet, pa i përfshirë personat e gjithë. Ata elektorali pa në 14 maj kur në bashkitë. I marrin të gjithë, i marrin të gjithë. Për të ardhur tek ajo që shohim bashkitë, i shohim bashkitë, i shohim bashkitë. Ku pam dhe vëmë shtetë zoti Sula për të ardhur Peqinin, Belçin. Lushnjën u humbën të gjitha, nuk po flasim për takal elektorat. Për të ardhur kjo që thatë se duhet ta prek këtë pjesë, që një pjesë e deputetëve dolën fushata ose një pjesë nuk dolën fare etj. Atëherë, duhet të them që pati ka pas një për të thënë vërtetën ka pas një mospërputhje të grupit parlamentar, për të thënë vërtetën, pra pothuajse ka qenë i unifikuar që mos dilën me kandidat, ndërkohë që vendimi i kryesisë pa deputetët, pra pa deputetët antar kryesie, u mor që ne do të dalim nga pjesërisht me 14 kandidatë siç doli. Pra që 10 vota pro, 9 kundër. Edhe pse të gjithë ne ishim kundër këtij vendimi, unë personalisht e kam respektuar sepse është vendim i kryesisë. Edhe pse ishin kundërshtim me statutin, se mbrëmë shon një ndër debat ka qenë mos shkelim statutin. Ndërkohë që kjo kryesie ka shkel statutin e parë. Me dyja këmbët. Pra ky vendim nuk u miratua në Këshillin Kombëtar, që duhet miratuar, pa Këshillin Kombëtar nuk mund të dilin terren. Gjithsesi, një pjesë e deputetëve... Edhe përbërja komisionit zgjedhor, ndryshimet që mund të bëhen, duhet kalojnë Këshillin Kombëtar. Të lutem, gjithsesi vendimarrja, unë po e quaj të gabuar, vendimarrja e kryesisë, çoi në këtë proces që një pjesë e deputetëve dolën në zgjedhje, një pjesë jo. Kjo vendimarrja e mbrëmshme ose e sotshme do të çoj përsëri në një përplasje ose në një çarje tjetër, që një pjesë do jenë pjesë e procesit, një pjesë e deputetëve do jenë pjesë e procesit, një pjesë jo.